Confession of his crime. I'll catch it. I'm on your foot, but I mean. Oli, hala se ty a? Shdryp mërë se majmunat më t'i kanë shdryp poshtë. E po, pesha. O, po, po, une. Qa o po, blak? O, ku zho kapuci më ro. Kapuci të në këtë zhur, ma? Po, se une kesh në të.